ishulli 10 milje i gjatë, i shirë Monikog, njëhet si një nga vendet më të bukura në Hollandë, me plazhin më të gjerë në Europë, 300 lloje të ndryshme zogj dhe me një treg të madh turizmi. Por pasi qeveritë e Holandës dhe Gjermanisë miratuan zhvillimin e një fushë të re gazi afërsisht 12 milje nga brigjet e ishullit, kryebashkiaku i ishullit është në ankth për të ardhmen e tij. Ne jemi shumë të shqetësuar se shpimi i gazit do të dëmtojë zonën, tha kryebashkiaku Ineke van Gent. Ne besojmë gjithashtu se nuk ka fare nevojë për shpime për gaz të ri dhe se duhet të investojmë shumë më tepër në energjinë rinovueshme. Projekti gazit, i cili përfshin territorin gjerman dhe holandez në detin e Veriut, është vetëm një sipërmarrje që ka marrë dritën jeshile ose po merr një pamje tjetër në Evropën dhe Mbretërinë e Bashkuar pasi Rusia pushtoi Ukrainën. Evropa tashmë është dëshpëruar për të siguruar furnizime me gaz që nuk mund të ndërpriten sipas dëshirës së Moskës. Një shtrëngim i ri i furnizimit me gaz mund të rrisë edhe më tej çmimet, duke shkaktuar një val ndërprerjesh dhe furnizimi për familjet europiane, duke i lënë ato në pamundësi për të paguar faturat. Shkencëtarët, aktivistët dhe vendasit e ishullit janë të frustruar. Ata besojnë se qeverit po e përdorin luftën në Ukrainë si mbulesë politike për projekte që nuk mund të realizoni në kohë të tjera pa luftë.